Atë që është interesant, pi eksperiencës që bën squat, a din, mundesh me nejt në këtë pozitë që shumë gjatë. E të kuptu? Këtë eksperiencë na ka dhënë fitnessi, miq. Si ke nerva, plak. S'ka gjë tjetër. Nuk ka nerva, se po të kishte. Jo, ka nerva, nerva ka po. Është komplet out. Ma shumë nerva ka Isa ty, ti s'ke nerva. Jo, unë s'kam, jo, unë s'kam, s'kam, unë i kam lënë. Unë i kam lënë, i kam lënë jashtë nervat, po dëgjo, dëgjo. Ja, ty nga nervat veç këtë zërë kapinare. Ai, po, po, po e kam mirë me atë jam rregull. Që që ka qi dorën për me zarë E, po i bëni ndrosh katër herë Meru, meru, meru me atë, meru. Meru me atë, se di çfarë të bëj? Ai të bëni ndrosh krevatit katër herë. Po, kush, kush, kush? Ky tjetër të ka bërë të flasësh me veten. Kush, kush? Mali. Kush shok këtu? Kush shok këtu? Keni të po të gjymë në dyshekun. Kush shok për akvarium? Kush shkon nga sefi në cep? Qa të se le nave. Le nave, plak. Lasha. O që shka me dolë që kem prajmë. Le nave. Sikur do të kafshoje, po çka ke frikë? Mos u tut. Çfarë ishte kjo për qeshën? Ja qeshëm që. Po unë unë valloj shumë ke mirë, Mateo. Veç vazhdo. Po, a shoh vazhdo. Jepi. E pse pse po më shtramon valla? Unë s'po të shtramoj ti. Origjinal se mali. Sa bukur po shife. Pse po më shtramon? Nuk është e drejtë kjo. Pse kanë kap kamerën? Po pse po më shtramon? A po të shtramoj unë? A po të shtramoj unë? Bëj çfarë dush. Po pse unë s'po ta bëj çfarë? Më mbyllat zinxhirin se e ke lënë hap. Qyre ku këqyre, ej, që ku shkojnë sytë? Po zinxhirin hap. Po mos më këqyr ato, vo, po ti po ke zinxhirin hap se ke ke e ke edhe goca këtu ore. Po mbyllat zinxhirin se lë nam. Bro, ke edhe goca, ke edhe goca këtu. Hajde. E vërtet? Ik. Qyre shi lidh, qysh shi lidh, si thonë. Ec, ec. Ec. Come on, aksident ke po i ka nej. I ka nej. E! Ah, thua kush? E kam e kam shtir mirin të ndërroj krevatin katër herë miq. Ti e din kush o këtu?